Punojsha në Titov Les, në një fshat, u thirrke Teoski Karpas. Edhe, tu punu e tu asi, kur një ditë, rash poshtë në katun te shkolla, kur pe shoh një troç gjin ishin mbledh aty, tash zar kanë rrenë ai kusha, ku e di çka u bo. Plot magjup. Pe veti njënin tha, çka ka be, çka unë kjo gjithë këtë gjinë kanë mbledh këto? Tha po 20 minuta, tha kemi një farë mbledhje, tha e, do të me shku në mbledhje, për që themi të bu këto. Jo, thash, ta ngoj çfarë mbledhje, thash, magjup kurrë s'i kom ni tu majtë mbledhje, çfarë mbledhje majnë. Ula pe pi një cigare që aty me ta, kur u bon 20 minuta, erdh ai kryetari i magjupve, Hinën mrena. Edhe që ta e pijanisa e kryetari po thot. Sot, tha jemi tubu në fshatin Teoski Karpos, tha, për ta mbajt një mbledhje. O, tha, i kemi tri pika të rëndësishme. Tha, pika e parë, tha, është çështja e flamburit. Se ne, magjup, Deri sot tha e kemi pas flamurin me rrotull kerri për të treguar se jemi kovaç. Po prej sot dhe tutje do ta kemi flamurin me dy krena qurani që do të jetë ma i fortë se flamuri i shqiptarit. Unë u çudita, dhe ku bon flamuri me dy krena qurani ma i fortë se flamuri i shqiptarit me shqiponje.